Do doja që të bëja bashk Spartakun profesionist, por edhe human, njerëzor në aspektin e përjetimit në rrafshin personal. Çfarë të bën më shumë përshtypje, duke qenë se ti e ke ndjekur hapasapi si ngjarje, ke qenë në vend ngjarje. Çfarë të bën më shumë përshtypje nga e gjithë kjo ngjarje? Brutaliteti që është përdorur në vrasjen dhe në zhdukjen e kufomës, dhe nga ana tjetër, ftohtësia e sjelljes fëmijëve dhe bashortes pas krimit dhe raportet e komunikimit që ata kanë patur me policinë, por dhe me të afërmit e tjerë. Jep dot një shpjegim kësaj ftohtësie, Spartak? Nuk di ta them, por ajo që Blerina Meta bashortja, që unë dhe takova dhe intervistova shkurt, ajo flet për një dhunë fizike ndaj saj dhe dhunë psikologjike ndaj fëmijëve. Babai Blerinës flet për një dhunë fizike dhe i thot që nuk e kemi denoncuar dhunën ndaj vajzës time, sepse plumbi ishte kaq i tmerrshëm sa nëse do kryente dhe burgun për dhunë familje, gjën e parë që do bënte do viste vajzën time. Dhe nga ana tjetër, po ta lidhim pak me atë që ka sekuestruar policia, telefonin e zonjës Blerina dhe biseda që ajo ka shkëmbyer me djalin e saj Hysenin, në 10 orë ajo i lutet djalit të madh të kthehet se situata në familje është bërë e padurueshme. Të kthehet nga emigrimi. Të kthehet sepse situata sipas pretendimit Blerinës, në dhunës që ushtrohej ndaj saj nga plumbi ishte bërë padurueshme. Pra, ky detaj të bën të kuptosh shumë në fakt. A kemi të bëjmë me një nxitje atë që thotë avokati, pra që i ka ushqyer fëmijët me një baba të dhunshëm i cili jo në praninë e tyre, por kur ishte vetëm me bashortën e dhunonte atë dhe krijonte situata, se një nga elementet e tjerë plotësues që Blerina flet në versionin e saj dhe atë që e ka mbështetur si version dhe vajza, është ajo thotë: kur vajza nuk pranoj fejesën, bashorti preu tubin e gazit dhe isha unë vetëm aty, thot, kur pash tubin e gazit se donte të na vriste dhe mua dhe vajzën. Po është versioni i saj i ngjarjes. Ky është versioni sakt, pra ne nuk dim sot të themi nëse ka ndodhur vërtet nga viktima Plumeta kjo gjë apo jo, sepse kemi edhe familjen tjetër e cila pretendohet që ka kërkuar dorën, e cila ka rrëfyer në dorën e vajzës për një fejesë me besëri, e cila ka rrëfyer se ka marrë një përgjigje negative nga viktima Plumeta dhe i ka thënë që kam vajzën për ta shkolluar. Që bie poshtë pretendimi, kjo kontraston me versionin e zonjës Blerina. Po sigurisht do duhet kemi edhe pak vetë përmbajtje, sepse kanë qarkulluar media lloj-lloj historishe, lloj-lloj teza, të cilat përdosin një herë kufomën, sepse pa e patur të provuar, ne nuk mund të flasim për një të vdekur asnjë. Pra, gjithë, unë kam thirrje edhe për kolegët, por edhe për mediumet online, që të ketë një lloj vetë përmbajtje, për të mos dalë në pista spekulative raport me viktimën, apo dhe me palet e tjera të përfshira, sepse këtu po cënojmë shumë individe dhe veçanërisht të dy familje, përveç dignitetit dhe personalitetit të viktimës. Plumetës i cili sot nuk ka mundësi të mbrohet dhe thot dhe i versionin e ti dhe ngjarjes, po shkojmë në disa pista të cilat nuk gjejmë bazë deri në këto momente. Po. Dhe sigurisht motivi për mendimin tim është kryesori që ta mbaroj, i cili po të zbardhet motivi, gjithë pjesët e tjera se kush ishte qitësi dhe rolet e tjera janë do të ishin më të lehta. Janë më të lehta për të zbuluar. Në vim për të vijuar pyetjen që të bëri Andri, më ka bërë përshtypje sepse ti ke qenë ndër të paktët gazetarët të cilët e ke shkelur vendin e krimit, te ke qenë madje edhe tek ambienti ku tek le të themi dhoma ku qëndronte kasolja ku qëndronte Lopa dhe që ishte groposur trupi i Plumetës. Çfarë të ka bërë përshtypje dhe çfarë ndjeshmërie të ka lënë teksa ke vizituar atë vend? Një horror i vërtetë, se ato kanë qëndruar për 10 ditë, kanë fjetur pranë kufomës, ishte 20-25 metra larg nga vendi ku e kishin ekzekutuar, e kishin groposur e të gjitha. Dhe ftohtësia, mënyra se si e përshkruan policia dhe si e përshkruan familjarët e tjerë kur kanë vajtur, domethënë 4 pjesëtar familje që janë shumë gjak ftohtë. Mund bëri përshtypje dhe domethënë 3 fëmijët në seancën gjysore ku ishin për mas sigurie, ishin të tre të qetë, sikur ishin çliruar nga një përbindësh. Pra, do duhet t'i kemi të gjitha elementet e plot dhe panoramën e plot kësa historie, pas të bëjmë një analizë, se
mund këtë patur element dhune psikologjike apo fizike, po duhet t'i provojmë dhe mos shkojmë në versione ku qëndrojmë vetëm tek dëshmia e zonjës Blerina, e cila sot për sot është më interesuar për të mbrojtur vajzën, ajo e shprehte vet. Ma dje du t'ju jap dhe një detaj tjetër, se ka padrë një debat mes hetuesve të policisë dhe prokurores çështjes për arrestimin ose jo të zonjës Blerina. Hetuesit e policisë, oficerët e policisë gjyqësore kanë insistuar shumë që me ato përgjime, bisedat të zhvilluar që kishin gjetur tek telefoni i zonjës Blerina, duhet të arrestohej si një nxitëse për vrasjen e babait, ndërkohë prokuroria ka kërkuar momentalisht, derisa të verifikohen dhe aspektet të tjera, që të rrijë me masën detyrim paraqitje.